Vazhdoj. Do tani edhe jem fal. Gati? Un jam Finem. Këta janë përgjigjet e mia për after partin e Luanës. I keq. Tja e në temë. Ta një dhe dimi është pak ftoft qips. Li single. Bijuteri. Shpirt mirë. Brune. Dër tani vetëm kam shpenzu. S'kena pa fitim e si. Po si dhuti. Pjeshku në malë. Ligjin, një në lodhë të e thy, do thymë se më. Tjera onëse. Kukësione. Familje madhe. Para qefit. Vetëm seks. Pesë në ditë. Po të qilë playback janë sot. Playback po futa dhe në me tjere. Kom dalë për rrugë ke qafolla unë i buna. Kom dalë për rrugën me pishmon mu ka dhim s'dona. Kom dalë për rrugën telefon shumë zile drona. Kom dalë për rrugën në përlajgje nga Tirona. Kom rëzgu për këtë ditë e di shumë mirë e diti. Kom material me full e jo skena filmi. Po full për mu ha lëjlëj tipi. Mos more fun break the teamit. Ky ishte Finem. Këto ishin përgjigjet e mia për after party. Subscribe channel. Edhe ti përshëndes shumë fanset dhe mi, du shumë. Ata mos u lodh një asjerë, se edhe asun s'kam për ju lodh për ju.